Vjedhja e banesave, linjave elektrike dhe transformatorëve është kthyer në një shqetësim serioz për banorët e fshatrave të komunës së Gjegjanit. Shqetësimi u bë prezent një ditë më parë nga kryetarët e fshatrave në këtë komunë, të cilët i kërkuan kreut të komisariatit të policisë së Pukës pranime të shpeshtë policore në këtë komunë, kryesisht gjatë orëve të natës. Të shpeshtoni sa më shumë patrullimet natës, sepse ata që lidhin, ata lëvizën me makina se ngra nuk mundi bëjnë më, as me mushka nuk kanë ka shkruajnë. Se këna pas raste që na kanë vjedh, ka shku kanë 3 ditë në burg. Ka dalë në burgut ai, ka paguar lekët e prokuroria, se prokurori do të drejt çështën, dhe ka dalë në burgut. Kohët e fundit, vitin e kaluar edhe për telat elektrike edhe për shtëpiat. Që janë pa banueshme për shtëpiat, a gjithë ka shtëpinë e vet. Zona e Gjegjanit është e njohur për rastet e shumta të vjedhjeve, ndërkohë që policia e Pukës pak kohë më parë arrestoi një rrjet grabitësish, ndërkohë që një tjetër grup pritet të bie shumë shpejt në prangat e policisë, çfarë do të eliminonte përfundimisht fenomenin e kthyer në shqetësim për banorët e kësaj zone.